Shkëndëm të kuqe. Jo, më në shkëndëm të kuqe. A e mon e vetën ka gjburë, a bo mi apo të segojnë të amgojë dhe tani Jakopi Adhezi, kështu jashtë i ngujtë gajtë. Shkëndëm të kuqe më së mërë me neve, që u shko, më së të bafi ojnë, hajde. Së kam interesan mu, së kam interesan shajtë. E ka të lënë, shkëndëm të kuqe. Edhe ti, era por e fundit, era por e fundit, me ty mas leti e kam unë këtu mrena, adin. Era por e fundit, njëtën tonë, ti e zë cili këtu që jeni që më pështeni durët në përdolopat mi. A prek një qikolada, a prek një të mbranshmet, nuk keni nevoj heq. Heq. Po ma një vetën si burra, se nësë ju shot cigoren, ti din shumë mirë. Ti mos ma provokat runin, jam të thonë. Mos ma provokat runin. Mos ma provokat runin. Ka që di mi ju thonë. Ka që. Po ma një vetën si burra, se po mja po dhe i zngoja ashti cigoret. E din se unë e kitë sa në bëj. E din se unë e kitë sa në bëj. Qo u shkojnë në kuqë? E din. E din. Sat, kur e mora dytën, tretën e lashatën, se të vesh tri paceta i kumpotone. Tri. Po mu që rakë fëmë bankë, e din shumë mirë se une nuk jasë kesh për të sana. E din shumë mirë se nuk jasë kesh për kur gjohone. Po kalëzane. Edhe qyre tjetë hera por e fundit, hera por e fundit se ishtin durët në përdolopat mi. A është lojtë? Une e kumbo lojnë, se ka vëmë, është produksion e sërgush, une e bona lojnë, po ta qepë edhe bona. Ti pa që gej kam katastrofë. Qysh? Që i të thonë? Shkëndëm të kuqe. Nuk e di ku e me, këtë gudzem rë vlo, ti mu me më thonë me kësi gjua më rë vlo. Leqë. Ku e me, ti këtë gudzem? Alo pata. Po ka dhe pa. Me zbuke, ma. Po ka që burri e, ti se nuk qyë në syse, gjithë mund si burri e kon. Gjithë si motra jam i kon, gjithë. Së me të patë motër të vogën. Mani vetën, mirë, këto, mani, fart mani. Ma kanë morë pa qenë në cigarës, dikosh. Nuk jasë keqë, po, kam cigarë, në kamë. Se këto di që e bo vetë që këtë... Kamrat janë. Pra ka pi, vetëm e na ujë. Drejt ofendimi nuk ka. Ka drejt me shumë. Sigurën dhe jashtin gujë ka shkëmi, që të më dhëmë? Êshtë ofendim për nda, që jemi gjithë do këtu. Drejt ofendimi s'ka. Këllon dhëmë të kuqë që e mërë vesh kështë e ka morë. Zidhe. Po e bo vetë, më kam, e bo vetë, më. Gjumë sush njeri, sfut njeri durët, më e bo vetë, më. Vetë mërë paskejnë. Do me na urë në pikë. Me na sulmu në esë, qunat më vjedhin cigare, që në pikë këtë. Ka shantë më vlajme të vjedhin, se s'ka të drejt akuzë. Po me laki strajkë. Edhe unë me... Na, laki strajkë. Që, e thamë shkëndë dhëtë kuqë. Një, edhe unë të si ikon. Shkëndë dhëtë kuqë, që e shirë kërë që ka morë. Robi ullët të burë, njeri u me i ullët që kom pak tu, në këtë shpi. Me bukë, si gjona është... Me ofendime, me presione, me shantaje, me shpife, gjithë shiat më. Me fut dorën të këtë rafti huj nuk është mirë. Jo, në femër t'ju s'ka pana e rrë. Femër t'ju s'ka pana e rrë. Palerë, shtim. Jo, mëra, unë i paloj. A mësit të rrë shtim. E gjele, vetëm që të shka. A më këtu, që këshë. Ka në fajnë s'ka omë që të zirë brej lojnë me të sajtë për ose. S'ka fajnë kjo, po ka në fajnë këto që këni e shajnë, këni i bojnë brej lojnë me t'yne. E për kur the mund, bo vetë vetë, ja rrita më mësi gjithu, jam pupa unë. Ja, kjo është vetë vetë, ja. Kjo bënë skena që shto, një kështo.